Edhepse infektime ditore në beten të tëtore në Shqipëri në të qëndrushme, shifrat e viktimave nga COVID-19 janë shqesuese. 304 raste të reja me koronavirus kanë rezultuar gjatë 24 orve, ndërsa 11 persona kanë humuritën. Sa ka që vion vaksinimi kundër virusit për të mëshurit, mësusit dhe stafet mjekësore në të gjithë vendin, Ministria Shëndëcis ka bërë të ditur se numëri totali të vaksinuarve ka rritur në 100.000 qytetarë.